harxove. Ngelesh një herë keq, thua çdo që ajo harxova dhe vë mend. Çfarë mund të hyj në borxh, është problem. Ngjë thjesht. Çoqë, çoqë do. Mi jep borxh dhe pikmbaroj. Borxh, jo, po ide që i thua. Ma vërtet lisat dhe mos e zgjat me tani se është më vetëm mbyllur ai.